Përfaqësuesja e Maqedonisë nuk një humbje në turneun e Ligës së Kombëve, ndërsa Kadetsuria e Mirë pretendon ta vazhdojë edhe nesër në Jerevan kur përballet me Armeninë. Tri fitore në tri ndeshje të zhvilluara në kompeticionin më të ri të UEFA-s Liga e Kombëve. Përfaqësuesja e Maqedonisë kërkon fitoren e katërt këtu në Jerevan ndaj Armenisë. Të përzgjedhurat e Igor Angelovski t'i nevojitet vetëm një pikë për të arritur fazën e play-offit në këtë kompeticion. Një ditë para kësaj sfide që pritet të jetë vendimtare për kreun e tabelës në grupin e 4 të Ligës D, seleksionuesi Igor Angelovski dhe kapiteni Goran Pandev shprehen optimist për takimin e nesër ndaj armenëve. Nuk na interesojnë problemet e Armenisë. Ne presim që ata të jenë nivel të dëshiruar nesër. Ne dëshirojmë të vazhdojmë me rezultate pozitive dhe në ndeshjen do të hyjmë me seriozitet të madh. Dëshirojmë që të luajmë të njëjtën lojë si në takimin e kaluar ndaj Liechtensteinit dhe besojmë se do të kemi sukses. Më gëzon fakti se të gjithë futbollistët janë në dispozicion po lojë dhe pres në fushë të jetë një Maqedoni e fortë. Kemi tre fitore. Armenia gaboi ndaj Gjibraltarit, po kjo nuk do të thot asgjë. Nesër besoj që do ta tregojmë cilësinë tonë dhe do të zbresim në fush për të vazhduar serinë pozitive me fitore dhe të triumfojmë edhe në ndeshjen e nesërme. Përfaqësuesja e vendit pas tre ndeshjeve të zhvilluara kompleton 9 pikë dhe mban pozitën e parë në grup, ndërsa pas vetes lë Liechtensteinin, Armeninë dhe Gjibraltarin me vetëm nga 3 pikë të tubuara. Vetëm një pikë ndaj Maqedoninë nga sigurimi i play-offit në këtë turne. Përderisa të përzgjedhurit e Angelovski deri në fund do të luftojnë vetëm për fitore, që të arrijnë një rang më të mirë nga tre kryesuesit e grupeve tjera, pasi sipas saj do të përzgjedhet se kush do të luajë si një koçer në takimet që vendosin fituesin e Ligës D. Përballi Armeni-Maqedoninë do të zhvillohet të martën në stadiumin Vazgen Serksian nga ora 18:00. Nga Jerevani Armenisë për televizionin Shenja, Aziz Sahiti.